Të nderuar televizionistë, mirë se vini në edicionin tonë informativ në ekranin e televizionit Berati, u punjo pa mburkohë me kronikat që kemi përgatitur sot për ju. Është zhvilluar mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak, përpos materialeve të diskutuara dhe vendimeve të marra aty, këshilltarët miratuan projektin e ujit të pishëm për fshatrat Velabisht, Remanic, Starov dhe Veterik. Në bashkinë e Beratit është zhvilluar mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak me 5 pika në rendin e ditës për t'u miratuar nga këshilltarët. Fillimisht 2 pikat që morën miratim ishin ato mbi dhënien e ndihmës ekonomike nga Fondi i Drejtorisë së Shërbimit Social të Bashkisë Berat për periudhën 31 dhjetor 2019, si edhe për dhënien e ndihmës ekonomike dhe kompensimit e energjisë elektrike nga Blok Ndihma Ekonomike deri në 6% për periudhën 31 dhjetor 2019. Një çështje e rëndësishme që diskutua në mbledhje ishte ajo lidhur me projektin e ndërtimit të ujësillësit në fshatrat Velabisht, Starov, Remanic dhe Veterik, pjesë të njësisë administrative Velabisht. Lidhur me këtë projekt, kryetari bashkisë Ervin Demo u shpreh se ky është një projekt madhor jo vetëm për këto fshatra, por edhe për bashkinë, sepse me anë të këtij projekti arrihet që të zgjidhet problemi i furnizimit me ujë të pishëm për rreth 1000 banor, ndërsa theksoi se projekti është në fazën e tij përfundimtare dhe pritet që të përfundojë brenda vitit 2020. Për sa i përket projektit që Bashkia e Beratit ka zhvilluar për njësinë administrative të Lapisht, që ka të bëjë me furnizimin me ujë të pishëm të gjithë banorëve të cilët preken në gjithë rrjedhën e fshatrave deri në fund, në fshatin e fundit, deri në Veterik, familjen e fundit që është territori i Bashkisë së Beratit. Ky është një projekt madhor. Unë besoj jo vetëm për njësinë administrative të Lapisht, por në fakt është një projekt madhor për gjithë Bashkinë e Beratit, sepse ne arrim që të zgjidhim furnizimin me ujë të pishëm për numrin konsiderueshëm familje, që flasim afërsisht rrethimi i familjeve të cilat përfitojnë në mënyrë direkte nga këtë projekt, plus edhe biznese të ndryshme, duke marrë në konsiderat që fondet e njësi administrative ka dhe biznese me intensitet lartë të punojësisht. Kështu që unë jam besim plot që edhe me patjetër në ndihmën e institucioneve të qeverisë qendrore, që ne kemi muaj që diskutojmë dhe ne flasim për këtë projekt, dhe ne jemi në fazën përfundimtare, ku shkojmë qoftë edhe të miratimit formalisht projektit që të financohet në përgjimin 2020, dhe nëse kjo përfundon në sukses, si që janë gjasat, besoj që këtë projekt do të marrë i patjetër do të fillojë brenda vitit, por do të përfundoj po brenda vitit, dhe brenda vitit 2020 këtë projekt do të japë frytet e vera për gjithë banorët e kësaj institucioni. Po ashtu edhe 2 pikat e tjera, ajo mbi miratimin e bursave për nxënësit e arsimit para universitar në institucionet arsimore publike për vitin shkollor 2019-2020, si edhe pika mbi miratimin e rregulloris për forcimin e organizimit dhe funksionimit të Këshillit Bashkiak, morën votat maksimale nga këshilltarët dhe u miratuan. Në rendin e ditës u shtua edhe një pikë tjetër e cila kishte të bënte me pjesëmarrjen e Bashkisë Berat në projektin për mbrojtjen nga zjarri Shqipëri-Greqi. Kryetari i Bashkisë Berat Ervin Demo u shpreh se për këtë projekt është duke u punuar, ndërsa projekti ka vlerën e 810.000 eurove dhe do të bëjë të mundur që struktura e zjarrfikses në Berat të ketë kushte optimale, pajisje moderne, si edhe do të shtohen dy mjete të reja. Vendimarrjet e bukura janë marrë, ky është një projekt i garantuar që do të implementohet, që janë të fundet strukturore që Shqipëria ka adhëruar, dhe është një projekt i cili në vlerë totale është 810.000 euro. Me këtë shumë do të rehabilitojmë totalisht infrastrukturën fizike të zjarrfikses në Berat, që është në qendër të qytetit, që të ofrojë jo vetëm kushtet e duhura teknike për akomodimin e pajisjeve, mjeteve, por patjetër edhe të vetë punojësve të zjarrfikses që të kenë kushtet optimale për të funksionuar normalisht. Së dyti, ne kemi pajisjen e gjithë trupës së zjarrfikses Beratit me pajisjet më moderne, veshjes personale dhe gjitha mjetet e tjera personale që janë domosdoshme që ata të ushtrojnë profesionin e tyre. Dhe mos haroj pasaj në fund fare që është një gjë e jashtëzakonshme, ne do ushtrojmë zjarrfikses Beratit dy mjetet të reja me kilometrat zero në kuadrë të projektit zjarrfikses Beratit.